Mangthi Edi Ramës, Basha zbulon dosjen e re që implikon politikanët. Pas takimit që pati me aleatët në Seli në kuadër të protestës së nesërme të opozitës, kreu i PD-s Lulzim Basha ka deklaruar se asnjë vendim i një kuvendi legjitim që përfaqëson interesat e një grushti hajdutësh dhe kriminalësh nuk njihet nga opozita. Ndër të tjera, Basha citoi për herë të parë dhe një dosje të re, që fakton lidhjet e mazhorancës me krimin që është dosja 184. Mirpo Basha refuzoi që të komentonte më tej, se cilët zyrtar ishin nën hetim për këtë. Ne do të vazhdojmë aksionin kundër këtij parlamenti i legjitim, që është kapur në flagrancë duke bashkëpunuar me krimin organizuar. Rama, dosja 339 është mangëthi yt. Ti e di fare mirë se për te minutave që janë botuar, uroj të di se qa përmban edhe dosja 184. Këto do të zbardhen, politikanët e përfshirë me kokat e krimit organizuar do të shkojnë para drejtësisë, ku vendi zgjedhur nga shqiptarët dhe jo nga krimi, ka thënë Basha.